para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Einxhel Shkira dhe DJ Dax pritet së shpejti të bëhen prindër për herë të parë. Moderatori është në javën e fundit të shtatzënisë dhe po pret një djalë. Ajo ka dhënë një intervistë për të zbuluar më shumë rreth kësaj periudhe dhe planeve me DJ Dax. Einxhel zbuloi se ata tashmë po blejnë një shtëpi në Prishtinë, por do të jetojnë në të dyja vendet. Pak nga të dyja, siç është edhe ky fëmijë që i përket të dyja tokave, ashtu do përpiqemi dhe ne të jemi prezente në dy shtetet, pranë familjeve tona, por edhe projekteve bashkëpunuesve dhe përkrahësve tan. Por le të themi që Kosovën do e mbajmë pak me hatër, sepse aty po blejmë strehen e parë të familjes tonë.